Muaj i shenjtë i Ramazanit ka nisur që sot i cili zgjat një muaj e përmbyllet me festën e Fitr Bajramit. Në fen islame, ky muaj është veçuar për shkak të veprimeve që muslimanët obligohen të bëjnë gjatë këti muaji. Si pas kryeimamit të bashkësisë islame në Ferizaj, agjërimi është një nga 5 shtyllat e islamit. E falendrojmë Allahun e madhruar cili na mundësoj që të arrim këtë muaj të shenjtë, muaj Ramazanin Mubarek, muaj në agjërimit, muajin e Kur'anit, muajin e solidaritetit, muajin e namazit, duave lutjeve, muajin e sadakas, muajin e zekatit, muajin e gjitha begative që Allahu Dhul Gjelal i ka caktuar për fakturin njeri. Prandaj jemi në fillim të muajit të shenjtë, muajit Ramazanin Mubarek, muaj ky të cilin Allahu Dhul Gjelal na ka obliguar me agjërim, që është një shtyllë për 5 shtyllave kryesore të islamit, pra ndaj, Allahu Dhul Gjelal në Kur'anin famlar na përkujton me citatin kuranor, obligueshmërinë e agjërimit, duke thonë, Bismillahirrahmanirrahim, ja juhelledhina amenu kutibe alejkumus siyam, kema kutibe alejledhine min kablikum leallekum të tekun. O ju të cilët keni besuar, është bë për ju obligim agjërimi, si ku se ka qenë obligim edhe për popujt para jush. Pra nga këtë citat kuranor, kuptojmë se Allahu Dhul Gjelal në ka obligu me agjërim, ashtu se që kanë pas obligim dhe detyrë të agjërimit edhe popujt e lasht, popujt e ma pashëm. Këtë na vërtetën pra kjo pjesë e kuranit famlartë. Pra ndaj, agjërimi është një ibadet specifik, është një lidhje direkte mes krijesës dhe krijuesit të tij. Pra ndaj, Allahu Dhul Gjelal në një hadith i kutsi thot, çdo vepër që bojnë njerëzit, e bojnë për vetë vetën e tyre, me përjashtim të agjërimit, agjërimin e bojnë vetëm për mu, pra ndaj dhe unë i shpërblej ata për agjërimin që bojnë për mu. Dhe neve në modë shpesa se për agjërimi kena një shpërblim të veçant, si që është ibadet i veçant, sepse njëri ka mundësi të bëni me i për të mirë të asheh dikush dhe të lavdërën. Filoni është bujar, ose filoni është dërdhans, po jep pare, ose filoni po shkon në haqë, ka kryi ndimun, djemë, të bëni pasuni dhe shkoj e kryi të një obligim, ka mundësi për vej pra tjera me livdu dikush tjetër. Kurse për agjërimin, jo, sepse agjërimi është a e lidha direkte me Allahu Dhul Gjelal dhe krijesës e ti, sepse është një obligim që e din vetëm personi kur e starton, kur fillon me agjërim edhe kur e përfundon, me që se ne e kemi kone saktu me pejmë sakit e deri në iftar, mirë po askush, askani nuk e përcjell dhe nuk e runi, nuk e bëndë bari, për ta ditë kur për fillon edhe so po agjërën edhe kur po përfundon agjërimin. Është ibadet i veçant, pra lidhe e veçant mes Allahu Dhul Gjelal edhe krijesës e ti. Ky muaj do tjeti begat edhe për nga aktivitetet për cilëse që organizohen nga Këshilli Bashkësisë Islame në Ferizaj. Si pas krye imami, do të ketë ligjërata nga imam të ndryshëm, teksa nuk do të mungojnë as ligjëratat për gratë. Këshilli Bashkësisë Islame, në para se me startuar në muajin Ramazanin Mubarek, kemi mbajtur mbledhjen me Këshillin e Bashkisë Islame, kemi mbajtur mbledhjen me imamët dhe ne kemi pasur një përkujdes të veçantë me mbulimin e të gjitha xhamive me kuadra adekuate. Gjithë imamët janë të angazhuar gjatë këtij muaji të shenjtë, pra special detyra shtesë që ndoshta nuk i kanë në muaj të tjerë. Prandaj gjithë terreni kemi të mbulum, përveç asaj kemi të angazhum edhe disa imam me disa ligjërata të veçanta që organizohen në formë tribune, në formë të këshillave të ndryshme në përxhamit kryesore dhe ato gjatë muajit Ramazan në vazhdimësi. Pastaj kemi ligjërata për gjininë femërore për çdo ditë muajit shenjtë, muajit Ramazan në për të gjitha xhamit, do thotë ato janë tri ligjëruese për gjininë femërore, janë të angazhuar me enkas gjatë muajit Ramazanit Mubarek dhe ato dalin në për teren, i kanë orari dhe kohën e caktuar të ligjërojnë për gjininë femërore. Pastaj kemi shoqatën Bereqeti
e cila mirët me dhonin e ndimave për ato familje skamnore, kemi një përkujdesje kështu veçant, po sa që gjatë këti mujtë të shenjët, mujtë Ramazanin Mubarak, dhe këshili bashkë islamet gjithë herë ka dhonin e ndim, pashtu edhe këtë mujtë të shenjët nuk do të nguronë dhe me ato mundësit, kapacitetin që kemi, do të shvizojmë maksimum që të realizojmë sa ma tepër ndihmën për ata që kanë nevojë. Ramazani është muaj 9 i kalendarit hënor islam, ku besimtarit musliman në ndërim të krijuesit i duhet të agjërojnë nga agimi deri në lindje të diellit, duke shmangur ushqime, lëngjet dhe çdo sjellje negative të njeriut.